si të dhe nga sfidat e jetës, keni treguar që emigracione nuk e keni provuar vetëm ju në familje. Pra, ka qenë një tentative vazhdueshme edhe nga antarë të tjerë? Ajo është një temë shumë delikate që për mua s'ka kaluar. Ajo s'ka kaluar asë një herë, sepse unë isha shumë i lidhur me dy vëllezërit e mi, faktikisht që unë në jetë në Greqi. Edhe unë e maj men, atëherë e maj men shumë mirë, sepse isha i vogël, po e maj men edhe kur u larguan ata, edhe pse u larguan, edhe para se të largohen, para se të largohen, që një bëmë ca fotografi bashkë me neve, po një gjeve e çuditshme ndodhi, në atë makinën në vjetër, një fja që bënim fotografi. Vetëm, kur kemi larë fotografi, dolen vetëm dy fotografi, doli Bastria e Islami, edhe vetëm ata dolen, ne tjerë dolen në atë makinën në fotografi, dhe dim kreta to e din shpis, e dim kreta e lagja, edhe vetëm ato dy fotografi kemi, Islami ku qeshën, edhe Bastria ku ringullët në shpimi, një fjallë ringullët kam kryqë. E që diqë me kjo, po ndodhjo dhe kjo. Pas taj, bajto në Greqi, unë, sërë që shkoja nga shkova ke shpija, shkoja direk ke dhoma kurin në ata, sepse mi kjallë isha që e shumë madhe, dhe ndoshtë e në këthyre. Kur e rëdi lajmi për dhekin e tyre, u të rëndit gjitha e zonë, faktikisht, se bashkë në vezë dhe mi, unë bjetë edhe një kushu. Në të njëtën dhoma, ata shkuan në kjene emigrim për kërish përpunuar edhe punonin me bakti edhe ata. Po të ka e dhoma ku diqen, bënd teftot në Selanik ishën atë, edhe morën atë stufën nga jashtë edhe putën mrena ka ke dhoma, sepse bënd teftot. Po pa, një fjallë, pa tuba, pa kështu, pa dala i ty një jashtë, ajo se janë asfiksuar, vase si e thoi në Shqipë. Po, po, në sakt, po. Edhe kanë druar jetë në gjumë. Por erdhëm në atë zonë të e, e qenë shumë të rëndice për me dhe për gjithë familje.